Hamza Kastrioti është një nga figurat më të diskutueshme të historisë shqiptare të shekullit të 15. Emri i tij lidhet ngushtë me një nga temat më të ndjeshme të historisë sonë, tradhtinë. Por për ta kuptuar Hamzan, është e nevojshme të shohim jo vetëm aktin e tij, por edhe rrethanat politike dhe shoqërore që e çuan drejt atij vendi. Hamza ishte nipi i Gjon Kastriotit dhe kushëriri i parë i Gjergj Kastriot Skënderbeu. Ai u rit brenda familjes Kastrioti në një mjedis ku lufta, diplomacia dhe mbijetesa ishin pjesë e jetës së përditshme. Në vitet e para të kryengritjes shqiptare, Hamza ishte një nga komandantët e besuar të Skënderbeut dhe mori pjesë në disa betejë kundër Osmanëve. Burimet historike tregojnë se Hamza kishte ambicie të forta personale. Ai e shihte veten si pjesë e pandashme të familjes qëndruese dhe kishte pritshmëri për pushtet dhe ndikim. Në një shoqëri feudale, ku trashëgimia dhe nderi familjar kishin rëndësi etike, këto ambicie shpesh çonin për plasjet e brendshme. Sipas kronikave, një nga shkaqet kryesore të konfliktit mes Hamzës dhe Skënderbeut ishte çështja e trashëgimisë politike. Skënderbeu, si udhëheqës i beslidhjes së Lezhës dhe figura kryesore e rezistencës, kishte konsoliduar pushtetin, ndërsa Hamza ndihej i lënë më njanë. Kjo ndjenjë përkeqësua kur Skënderbeu siguroi aleanca të forta me fuqitë perëndimore dhe forcoi pozitën e tij si prijës i pakontestueshëm. Rreth vitin 1457, Hamza Kastrioti mori vendimin fatal. E kaloi në anën e perandorisë osmane. Ky akt u pa jo vetëm si tradhti politike, por edhe si tradhti familjare. Kalimi i tij tek osmanët ishte një goditje morale për rezistencën shqiptare, sepse ai njihte mirë strategjitë, terrenin dhe njerëzit. Sultani e priti Hamzën si një mjet të dobishëm, jo si aleat të barabartë. Ati u dhan tituj dhe premtime, por besimi i osmanëve ndaj tij ishte i kufizuar. Hamza u përdor kryesisht si komandant ndihmës dhe si njohës i terrenit shqiptar. Në të njëjtin vit, osmanët organizuan një ekspeditë të madhe ushtarake kundër Skënderbeut, që kulmoi me betejën e Albulenës. Hamza ishte pjesë e kësaj fushate dhe shpresonte do të shihte rrëzimin e kushëririt të tij. Por ndodhi e kundërta. Në 2 shtator 1457, Skënderbeu përdori një nga manovrat më të zgjuara ushtarake të karrierës së tij, duke goditur ushtrinë osmane në befasi totale. Beteja përfundoi me një humbje shkatruese për osmanët. Hamza u kap rob gjatë tërheqjes. Kapja e Hamzës ishte momenti i rënd simbolik. Skënderbeu ishte përballë jo vetëm një armik, por gjakun e vet. Burimet tregojnë se Skënderbeu nuk urdhëroi vrasjen e tij, gjë që ishte zakonshme në raste tradhtie. Vend të kësaj, Hamza i
u dorëzua autoriteteve napoletane dhe më pas u internua. Hamza Kastrioti u dërgua në Itali, kaloi disa vite në burgim. Zgjedhja e Skënderbeut tregon përpjekjen për të shmangur gjark derdhje brenda familjes, por edhe për të dhënë një shembull politik. Tradhtia nuk shpërblehet, por as nuk kthehet në ahmarrje të verbër. Pas lirimit, Hamza u rikthye sërish në territoret osmane. Por ai nuk arriti kur të fitojë besimin e plot të sultanit. Ka burimet e kohës, duket se ai jetoi pjesën e mbetur të tij në hije larg pushtetit që kishte ëmbëlluar. Hamza Kastrioti vdiq rreth viteve 1460, pa lavdi, pa trashëgimni dhe pa ndikim politik. Historia nuk e kujtoi për betejat që mund të kishte fituar, por për zgjedhjet që bëri. Figura Hamza Kastrioti shërben si paralajmërim historik. Ai tregon se tradhtia është kur lind nga ambicia dhe zhgënjimi rrallëherë çon drejt suksesit. Në fund, Hamza humbi gjithçka: familjen, besimin dhe vendin në histori.